Mevlani ka publikuar ditën e sotme në profilin e tij në Instagram një post duke treguar edhe një herë tjetër se mund të arrini të shihni foton e ditë fundit publikuar në Gjermani. E bukur dhe mund të themi se vendi është prallor për të parë. Që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por jo vetëm ai, por edhe Mevlani duket mjaft i kuruar me veshjen e tij, me stilin e flokëve dhe për më tepër me komentin që ka lënë në këtë description. Ai ka treguar më no love, pasi duket se dashuria nuk është më pjesë e jetës së tij.